Ira. Jo, ka demonstru variantin. Sepse kanë qenë disa variante të propozuara për unazën e jashtë. Fjalë tjera, krejt ato që ka demonstru mundet me ra pështë nëse miratot një variant tjetër. Jo, këta, me so ka mund informata e kanë përzgjedhë tash variantin, okay. Për me hartu projektin kryesor. Më thonë, kur zgjedhë variantin, masë ne hartuat projekti kryesor. Qështja është që unaza është projektu në vitin 2009. Po. Më thonë, dhe unë kam qenë vetë drejtor i infrastrukturës në Komunë Prishtinë. Unaza është projektu në vitin 2009 dhe tani varianti që është përzgjedh ka ndryshime shumë të mëdha pej trasës që ka qenë në vitin 2009 dhe kjo shkakton edhe probleme shtesë. Çka ndodh me ata pronarët si të kanë pas pronat, themi nëse është projektu në vitin 2009. Po, dhe prej vitin 2009 zhvillimore urban atëherë. Në vitin 2009 kur është hartu, mandej ajo ka hyrë në kuadër të dokumenteve të planifikimit. Domthonë, via ka kam shku unaza. Po. Dhe pronarët e aty në parcellave ka pas me kalu unaza, nuk kanë pas të drejt me mor leje ndërtimore. Kanë pas shumë kufizime për parcellat që i kanë pas në atë pjesë, sepse u thonë që kur të bëhet unaza ju shpronsohet. Dhe tash mas 14 viteve, 15 viteve, ti e ndryshon trasen, ata pronar mujnë me të padit për periudhën kohore kur ti që ti ja ke bloku pronë. Ata paditin shtetin, jo komunën. Jo paditin komunën. Sepse komuna ka ardhur projektin dhe komuna tash po e ndryshon unazën. Nëse është projekti i komunës. Po i komunës është. Okay. I komunës është. Dhe tash a është i rëndësishëm? Është i rëndësishëm për Prishtinën unaza. Mirë po. Çto pa dim fort, mbesim se çto pa dim, në rast se ndodh ky version që koka kjo varianti i ri që e anashkalon ata variantin e vjetër dhe ushtrohet pa dia për qytetarëve. A bllokohet ky projekt edhe nëse e keni vullnetin e mirë jo për ne? Nuk mund bllokohet, nuk bllokohet projekti. Projekti mund bëhet nëse ka dakordem, nëse diskutohet me qeverinë, mirën vesh për variantin përfundimtar, se ka dhe probleme tjera, sepse kjo në një segment të saj lidhet me autostradën. Dhe tash kjo shkakton edhe problemet tjera nesër kur bëhet autostrada me pagesë. Si kanë mu identifiku cilat automjete janë të unazës e cilat janë të autostradës. Pra duhet, edhe kjo, si më thonë, duhet, janë probleme masanej teknologjike se si me zgjidh këtë çështje. Por nuk janë të fundit. Mirë, po problemi kryesor është që s'ka gatishmëri të qeverisë. Këtë vend tash kur të bëhet autostrada me pagesë është fantashkenca, jo larg. Është fantashkenca, autostrada me pagesë mund të bëhet për 2-3 vite para se me përfundu unaza. Që sa u nis rruga për Mitrovic? Po jo, un po flas për autostradë. 15 vjet sa i ka? Rruga për Mitrovic nuk është autostradë. Çka do që është ky vend e ka dëshmuar se din me kry punë në momentin kur autostradat bën me pagesë dhe një pjesë e unazës. Ka më vonë na mandot. Bra mandatet nuk bën, por bën për 2-3 vite, sepse në momentin kur lidhesh me korridorin ndërkombëtare, Maqedonia Verit, nëse kur të përfundon autostradën deri te kufiri aty, ne duhet t'i bëjmë me pagesë sepse shumë automjete kanë me përdor autostradën tonë tranzit. Shumë automjete, po dhe duhet t'i bëjmë me pagesë. Ajo është si është një vendim politik për kur me i bo me pagesë autostradat. Dhe tash, gjitha këto duhet mu diskutu me Komunën e Prishtinës për me gjithë mënyrën e financimit.